dashur mish të Pazarxhi edhe në këtë të ditë. Është kënaqësi të takohemi, e sigurisht edhe më shumë kënaqësi është kur jemi bashkë me Deronën, sepse era të tjera jemi taku vetëm njëri prej nesh, me mysafirin që kemi pas në këtë rubrikë, e që kanë shitë gjana që nuk i kanë ditë se shka. Kur po janë produktet shumë të rënda, kështu me peshë, mandej po duhet me qenë të dytë. Pak problem, po duhet, e vërtet, e vërtet, po duhet, sepse në këto rrethana është më mirë, në mënyrë që ta shesim produktin, dhe të të largohemi prej kësaj pjese peshit. E mysafirja jonë, apo protagonistja epizodit rrodhës të Pazarxhi, është Shengëli Smali. Mirëseri dhe dashër. Mirëseri gjitha, ka mund si vena erë njëtë në i të qitë letë, ma dhonë. Me më thishë si njëri normal, mu ullë që aty, me bo mua vetë. Pse gjithë në kësit të kërë atrona? Ajo është too boring për ty. Se e njëri që të pëlqenë speed data dhe adrenalina. E vërtet është. Veç mu ullë që aty me folë. Nuk besoj që edhe ti e kështë shiu. Ja, mire. Edhe nuk i meritan të leta për të shatua që ma kini bo, po do da marim vesh bashkë me miste mi, nuk kjo fali. Shumë ke e mirë, dhe gjithë. Ke e mirë, seriosisht. E mirë, ishte, po kjo nuk dyshojt do t'jetë dhe më e mirë. Që, une s'kom faj. Oke. Kaj të ajo t'i barë t'jone, gjithë se shikuzit në rubrikën tjetër e marim vesh dhe për shka po flasim. Në Pazarxhi, për me shit një produkt, pa e pa, mysafire se cili është produkti. I ke po disa prej të kalumeve, besoj që shtu ka duk. Interesant shumë, produkte shumë interesante dhe protagonistë që kanë shqit, një konë të hama interesant. Edhe di që ka me qenë kredi që ka e kundër për qasaj që ka ku me foljën e posë kaj. Oke, a njësim na pëtë bujmë pytje edhe të shuhim se sa mirë për na spjegon rëndësinë, si përdoret dhe për shka përdoret, edhe shumë të tjera këj produkt. Fillimisht, me qëfar shmimi mund të blihet në tregë? Fillimisht, të e marë parasysh kush po e shet, unë po them se kjo nuk ka qmim, e pa qmim, dhe më thonë, është e pa mundur mi vu qmim, por unë duna mja vu një qmim simbolik, të e marë parasysh formati emisionit është ashtu që unë duna pa tjetër mi vu qmim, a po? 15.000 euro. 15.000? Nuk bërë zbritje. Mes neve në treve, ma kamera, 15.000 se për shesune, a 5.000 se qa që ka vlerë. Do me thonë, a është i shpesht në për shtëpit e njerëzve si produkt, me qenë se pas ka vlerë të madhe? Po, po kretë në varët kush e ka, se mund të gjithë kush me pas në për shpijat veta. A di që shumë shpesht tojnë, edhe kure folë një fjarët për kretë tojnë varët, kush të ka thonë, për kujt po e mera t'jallë. E unë kështu kisha me cilësu këtë produkt, sepse në varët kush po e shetë. Për gjithë ata që kanë mundësi me ble produktin, që është përdorët me interesu me ditë për shambullu? Po qëre, mirë është 3 ndite. Okej, për zha shpesh, pa buke, në gugë, s'ka rëndësishme. Jo, s'kisha me nuk është të rëndësishme, jo, nuk është të rëndësishme, veç një sen e ti që nuk është mirë në tesot. Se? Se shka këton qërgullime në lukët. A po, a? Ndikon edhe... Po, po, pa ti. Ama për ndryshe, preferohet 3 ndite, po të e marë parës edhe për juve filestarve kisha me thonë edhe një ndite është e mjaftushme, pëse po kesh besa? E udhëzimet e përdorimit, se si të praktikohet përdorimi i saj? Jo ma shumë 7 minuta, se mande i hupin edhe ato vitaminat, kesh. I hupin vitaminat, pëse po kesh besa, unë jam të shqim diqka shumë transishme, apëtem se në nësytë e audiencës nuk jam serioza, mande i hupin. Kërkej falje, kërkej gjesë. Falje se që kjo e kesh me visari s'ka të bëj me produktin, këpo mundohet t'jesh mja hup cilësin produktin tam. Po produktit e më nuk i humbët cilësia. Pra, kumbeta, pra fërsi 10 minuta në bëhat nuj, e hek një pri ujt, e qëtë një balkon me uter, dhe po besoj që është e gatshme për përdorim. Po, jo do më zdoj, 3 ndite preferohet, po edhe me njëherë është okej. Ti personalisht sa herë e përdorë? Unë jo. Sepse, unë jo. Sepse? Sepse... Që mund është me gjithë një produkt si se përdorë? Do të mitë, të shpi se kam përdorë. Okej. Sepse organizmi jem, si pas disa analizeve që në bërë nuk është e përstashme për produktin që është në shqipje. Do të me bërë analizat? Po, mirë po e kam provu në shqipje. Në më tonë pas ka edhe kunder efektes, si... Gjion shumë të rrallë, do të ka ndodhë të unë, po që këtë familja me kam bërë... Cila atë jonë efektet ansore që të shkakton? Maramendje, kryesisht. Mundësh me më shef si produkt. Kësë po disë, po? O, disë. Ku vendoset në cilin ambjent të shtëpis, apo në zyra, apo ku mund është me lë? Në bënë, shtu. Apo në kafene, apo ku? Po tash në varët, a ki pa shia o shumë relative. Qo mund të sene, njerës që në investera në tavan, për mund shumë bukri shdo të më vënu në tokë. Në tokë. Edhe më ardita prej tokës. Qo të pëthëm, shia është relative dhe këta ja ulloj juve me vendosë se ku po doni. E rëndësishmë është që ka po doni ju. Po. Ju se si duke të tjerë.
kur? Se aty ku ju vendosni me ajo. Mbahen. Kush nga kolegët po mes të përdorshët më shumë se tu ka rrëfy. Ka tregu. Alo, valla, ai nuk verbuar dhe baje ke shpash. Mhm. Po prapë thonë net net mes ne. Okej. Po çe më humbën. Mhm. Është. E komo dhe një shoqe. Edhe dhaja? Edhe. Okej. A ka ndonjë pjesë të trupit që përdoret më shumë apo preferohet më shumë? Po va ka qafa. Ka qafa? Po, po si që aty fillon krejt. Do të një masë, ama shtresa shumë që në hollë. Po shumë shtresa hollë, që në evnon këtu në qafë. Edhe... Okej. Po që evnon edhe në dorë. Po, unë kisha preferu me qafë me fillon. Me ka qafa? Po, po se, a ki pa afër trunit, cene... Reakcione ose pas përdorimit ai reagime cilë është? S'mojnë me ta përshku me fjallën, thonë, po për njerëzve të shkis. Thonë, është një entuziazm i pafarë. Thonë, jetë ndryshon. Shumë thjesht, prej ati momentit që ti fillon me e përdorë. Unë po thonë, tre herë ditë është e preferume, po edhe veç me një herë ditë ju keni me pa rezultatin. Thjesht një entuziazm i pafarë. Keni me pa shumë gjyra, jeta kam ju dukë shumë gjyra, jo më barë dhe ze. Thonë, gjithçka kam e ndryshu tek ju. A ka ndonjë tingull apo zhurmë që lëshan gjatë përdorimit të produktit? Tingull jo, po kur... Apo kuptan se cili produkte më dhe më starojmë që e ka dhe kosë gjatje në vetë. Apo kuptan, dhe më thonë, se cili produkt e ka një kosë gjatje. Varët sa përdoret. Varët edhe sa përdoret. Fëllon me do, po nuk o shumë. Ama të mrenshme janë. Po nuk është diçka shqetu, se vetëm është para lejmërim që edhe disa ditë kia fat me e ndru. Që kjo është krejtë? Në ama zgjatë kjo, nuk ajo djenë ma vonë. Nëse tash, a patë e një pyte tjetë, ndukët në ndërprejma? Nuk të prej shpunë, po ndukët po lidhe me dytë në... Po, nëse që po dojmë me të ndihmu që me pas që ku se sa ma qartë, nëse ta japim pak zhurmën e këti produkti me dëgju... A ma lemu, jo se thonë tani pëzherë. Në regull, okej. Shumë interesant. Me lasë, që po më shkuar me njerë parë, ma mirë mësë me thonë. Ama efekti është shumë i gjatë. Dhe me thonë, edhe është interesant që ku përdore të herën e dytë, ka më përdore shumë a shportë, sepse ka me uvrejt efekti që është herën e parë, dalje ma rallë, ma sa ne. E bukë! Kjo për qafë që thash, glenë ma shumë për meshkullë. A ty një si dalje është në qafë, si bukë! Tipike, tipike, tipike. Ani më rëmë se njëva që të njëva. Ja, ja, ja. Daj, daj. Mos, mos, më daj që shikom. Voila. Tregon. Kjo është... Qa jo? Ama kjo është e... Barë që që mi. Barë që që mi. Barë që që mi. Në më në pas në shimë. Që ato me dhe të të nujë. Me fshi. Për me fshi. A ne për pjesën e pastrimet. Jo, jo, s'ki. S'ko po në asë moment që hahët, apo? Ka zaparo kolla, jo, jo, jo. A kishe diçka në mendje gjatë kohësa? Jo, kishe që është objekt e jo ushqim. Okej. Që ke menja që ka të bëjt diçka ma shumë me sen, me gjësen. Okej. E jo ushqim. Ama 5.000 euro në që se. Ama kush përshet? Aha, po t'lutna. Ky puqë ishte arsetimi më i mirë. E do është përfarim dire. Shëndim për fond, ka mërmona, o, s'ma s'ka baterin, s'ka s'ka s'ka. Ashtu kështu mirë kesh bu pak me. Shënge, në saj këmë trezë, apë marë nga 2-3 dite. Falemderit shumë. Falemderit të dhe, ke knaci, zdia ka shremir marketer, po munova. Une isha jashtë toktit, i kërë ke falë, që kështë nuk kujtë që nga s'kujtë që e të falë. Të falje, të falje. Ajo kam jela vse dhe ishte e pike, falemderit shumë në njerë, që më bërë në më menu që Gjerona, nuk është Gjerona. E që të të vaj. Në në doshë, falemderit shumë në njerë. Falemderit shumë që kështë. Shqemi në një epizod tjetër me një super shqitje tjetër. Ciao.